Nëse keni lindur në këto vite, ky është viti juaj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Horoskopi kinez, ashtu si ai perëndimor, përbëhet nga 12 shenja, ose shtëpi. Por në ndryshim, çdo shenjë ka një kohë zgjatje prej një viti, jo një muaj. Pra, shenjat e horoskopit kinez përcaktohen nga viti I lindjes. Në Kin, vitet përllogariten sipas sistemit kohor të hënës. Viti I ri kinez fillon më një shkurt dhe ka 12 kafsh të cilave u përgjigjen vitet të caktuara: Miu, Bualli, Tigri, Lepuri, Dragoj, Gjarpri, Kali, Dhia, Majmuni, Gjeli, Qeni dhe Deri. Viti 2022 do të jetë viti I Tigrit, I cili ndodh vetëm çdo 60 vjet. Kjo shenjë e zodiakut kinez është e njohur për fuqinë, guximin dhe prirjen për ta bërë çdo gjë të madhe. Njerëzit e shenjës tigrit kanë cilësi të tila si guximi dhe leadershipi, ata nuk ndalen. Megjithse të njëjtat tipare I bëjnë ata të jenë impulsiv dhe rebel. Ka 5 elementë të zodiakut kinez, zjarri, toka, metali, uji dhe druri. Uji është elementi që lidhet më shumë me emocionet, megjithse ka edhe një nga forcat më të mëdha të natyrës, e cila lidhet me paparashikueshmërinë. Tigri I përket elementit të ujit. Tigri njihet si një simbol I fuqisë, shpesh I lidhur me perandorët dhe mbretërit. Tigrat janë të pavarur, të patrembur, besnik dhe kanë vetvlerësim të lartë. Ata janë të fortë përballë vështirësive dhe nuk tërhiqen kurrë nga sfidat, janë këmbëngulës dhe të vendosur. Numrat me fat për ta janë 1, 3 dhe 7. Sigurohuni që të qëndroni larg ngjyrës së bardhë dhe numrave 4 dhe 9 gjatë gjithë vitit. Miu, 1936, 1948, 1960, 1972, 1984, 1996, 2008, 2020. Bualli, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, 2009, 2021. Tigri, 1938, 1950, 1962, 1974, 1986, 1998, 2010, 2022. Lepuri, 1939, 1951, 1963, 1975, 1987, 1999, 2011, 2023. Dragoj, 1920, 1952, 1964, 1976, 1988, 2000. 2012, 2024. Gjarpri, 1921, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013, 2025. Kali, 1922, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014, 2026. Dhia, 1923, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003. 2015, 2027. Majmuni, 1924, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004, 2016, 2028. Gjeli, 1925, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005, 2017, 2029. Qeni, 1926, 1958, 1970. 1982, 1994, 2006, 2018, 2030. Deri,
1947, 1959, 1971, 1983, 1995, 2007, 2019, 2031.